30 të rinj nga qarku Korç janë përzgjedhur për të qenë pjesë e projektit nxitja e të rinjve në bujqësi dhe mbështetja e bletarisë moderne në qarkun e Korçës, që synon përfshirjen e tyre në sektorin e bletarisë. Trajnimi i tyre ka nisur dhe sot është bërë dhe në shkrimin e marrëveshjes mes Këshillit të Qarkut dhe programit TIKA në Tiranë. Shpresojmë që ky projekt të jetë shumë frytëdhënës. Qëllimi joni i përbashkët është patjetër mbështetja ndaj jush, ndërsa ne si TIKA do t'ju mbështesim me pajisjet e bletarisë. Ky është një ndër projektet më të rëndësishme në mbështetjen e të rinjve. Bletaria është sektori që është vetë zhvilluar pa u mbështetur. Bletarët janë relativisht në moshë të rritur. Ne duam të ta riënergjizojmë këtë sektor duke nxitur të rinj që të përfshihen. Pjesë e këtij projekti janë bërë 30 të rinj që do të trajnohen për mbashtimin e bletës. Më duk një projekt tepër interesant dhe pse jo mos ta provoja. U vi nga një fushë komplet ndryshme, vi nga teknologjia. Me dy ditët e parë kam kuptuar që kam mësuar shumë gjëra, por erdha pa eksperiencë. Të përzgjedhurit e projektit kanë nisur ndërkohë orët praktike e teorike. Fillimi ishte ata do të njihen me elementët bazë, me materialet që ju i duhet një bletari, do të njihen me biologjinë e bletës, do të marrin një uri për parqet e bletëve, për sëmundjet e bletëve. Projekti synon angazhimin e të rinjve në bletari, ndërkohë që fituesve të tij do t'u dhurohet një set me pajisje falas.